أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مدفرتيت فلندريمي تقن فتم الله سبحانه وتعالى أتى فلندريم dhe vetëm prej ti fali dhe ndihim kërkojmë. Atë të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka udhëzuar nuk ka se kush ta humb, e atë që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që meriton adhurimin dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari Allahut azza wa jalla. Ky është mëzhdisi i dytë në librin El-Hikmatu min Irsali Rusul, urtësia në dërgimin e pejgamberve, të shekhu të ndëruar është Sheikh Abdul Razzaq Afifi Rahimahullah, Allahumma shiraf. Dalimi në mësimin e kaluar ishte tek fundi i faqes 15. Jemi tek hyrja e librit, ku autori rahimahullah ka nisur të bëjë një trajtim në të cilin thekson rëndësin e ardhës të pejgamberve të Allahut ridwanullahi alehim, në vazhdim thot bihadha yatabayyanu anna irsal Allahi ar-rusul ila an-nasi mubashirin wa mundhirin huwa muqtada hikmatihi wa mujibu fadlihi wa ihsanuhu wa rahmatuhu bi ibadihi. Bihadha, në bazë të kësaj që tham më parë, bëhet e qartë se dërgimi që Allahu Azza wa Jall i ka bërë të dërguarve tek njerëzit mubashirin, kanë ardhur përgëzues, wa mundhirin, dhe parlajmërues. Kjo gjë është muqtada hikmetihi wa mujibu fadlihi. Këgjë është nga urtësia Allahu subhanahu wa ta'ala dhe mirësia ti e madhe, wa ihsanuhu wa rahmatuhu bi ibadihi, dhe ba mirësia Allahu azza wa jall dhe mëshira ti e gjërë ndaj robëve të ti. Wallahu alimun hakim, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Wa lam yakhruj ala hadha fima dhakarahu al-ulama'u illa al-barahimat, nuk kanë dalur nga besimi i kësaj baze, nga pranimi i kësaj baze besimi, vetëm se, ma aq sa kujtojnë dietarët, vetëm se barahimet. El barahime është një grupacion me origjinë nga vendet indiane, barahimije, janë quajtur ashtu për shkak të
themeluesi të këtij mëdhebi të këtij grupacionit. Këto e kanë mohuar ekzistencën e pejgamberve. Pra mundësia që të ekzistojë që Allahu të dërgojë të dërguar. Dhe e kanë parë të pamundur që Allahu subhanahu wa ta'ala të zgjedhë nga njerëzit njerëz e t'i bëjë ata të dërguarit e tij tek njerëzit. Fa inahum tatarrafu fa ahalu an yastafi Allahu rasulan min ibadihi wa yursila ilayhim rasulan. Kanë parë të pamundur që Allahu subhanahu wa ta'ala të zgjedhë nga njerëzit të dërguar e t'i dërgoj ata përgëzues, parlajmues, mësues tek njerëzit. Wa za'amu anna irsalahum abathun. Madje kanë pretenduar nëse kjo gjë do të ndodhte do të ishte diçka pa vlerë, pa dobishme. Pse duhet vinë? Arsyetimi i tyre ka qenë imma li ademi hajati nasi ilehim i'timaden ala al-aqli fi at-tamyiz bayna al-masalih wal-mafasid. Kjo për shkak se ata kanë thënë njerëzit janë të panevojshëm ndaj pejgamberëve. Pse duhet këtë të dërguar? Njerëzit janë të panevojshëm për ta. Sepse mundet të bazohen tek aftësitë e tyre logjike për të bërë dallimin midis të mirave dhe të këqijave. Wa iktifaan bihi fi idraki ma yahtajuhu an-nasu fi al-ma'ashi wal-ma'adi. Dhe të mjaftohen me logjikën e tyre për të perceptuar gjërat e mira dhe jo të mira, si në çështjet e kësaj jete, ashtu dhe në çështjet e jetës tjetër. Kjo është një arsye që ata e kanë dhënë si trajtim për mos pranimin e kësaj baze, ose kanë pretenduar wa imma li istighna illahi an ibadihi, sepse Allahu është i panevojshëm, kanë thënë, për robët e tij. Pse duhet i dërgojë të dërguar? Li ademi hajatihi ila a'malihim in kana khayran. Se Allahu, kanë thënë, është i panevojshëm për punën e njerëzve nëse punët e tyre janë të mira. Wa adami tadarrurihi biha in kanat sharran. Dhe se Zotit Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i bëhet keq nëse njerëzit bëjnë keq. Idh huwa subhanahu la yantafi'u bi ta'atihim wa la yatadarraru bi ma'siyatihim. Sepse kanë thënë Allahu azza wa jall nuk ka dobi nga bindja e tyre ndaj Zotit. E asë nuk i vjen dëm nëse njerëzit nuk i bindën Allahu subhanahu wa ta'ala. Kështu që nga këto pikë pamje që kanë parashtruar, kanë thënë është e panevojshme ardhja e pejgamberëve dhe nëse do të vinin, do të ishte diçka pa vlerë. Dikush mund të hedhë një pyetje dhe thotë, ç'na duhen ne këto gjëra? Çdo trajtim ka elementet përbërës të ti që trajtimi të plotësohet dhe të ndërtohet më pas përfitërimi i sakt i asaj që ne kërkojmë për ta kuptuar sakt. Përveç kësaj, këto gjëra, këto informacione të cilat ne i dëgjojmë, flasim për to, i mësojmë, përkujtohemi, janë të rëndësishme se ajo që ne shohim sot në këtë jetë, nuk është në jetën dhe kam për qëllim shoqërinë në këto kohë që ne jetojmë, vetëm se një gërmim tek kulturat, në thonjës e kulturat, ose me kuptimin e gjërë të fjalës kultur, jo se është në aspekt vlerash, gërmimi që bëjnë në të shkuara shumë njerëz të në këtë kohë gërmojnë tek e shkuara për të nxjerrë gjëra, për të ndryshuar sado pak pamjen,
dhe për t'i servirur ato si gjëra të reja. Çdo gjë që ne sot e shohim, e dëgjojmë, të flitet, të thuhet, të trajtohet, diskutohet në për takime televizive, në për shkrime, metodat nga më të ndryshme që njerëzit i përdorin për të dërguar, për të nxjerr atë çka kanë në brendësi apo mesazhet e tyre si të mira apo të këqija. Dhe ne në këtë pjesë fokusohemi tek ato mesazhet e këqija që ne i shohim të përhapen, nuk janë gjë tjetër vetëm se gërmim tek e shkuara e zezë e tyre, gërmojnë si këto metodologjit, si këto grupacionet. Dhe ishe fatkeqësisht që këto gjëra kur i dëgjojnë shumë nga besimtarët musliman të paditurit prej tyre, i gëlltisin, i hajnë, i duket diçka me vlerë. Sa bukur që e tha, sa bukur që e renditi, duke njohur të keqen, origjinën e saj, historinë e zhvillimit të saj, është një ndihmë shtesë për ty që të kapësh fort me të vërtetën dhe ta dish se ky i cili sot e ka emrin kështu apo ashtu, cili do të jetë emri i tij, nuk është gjë tjetër vetëm se gërmuesi i asaj kulture të zezë që ka kaluar më parë dhe po e servir si tjetë diçka krejtësisht e zbuluar për ti apo e re, dhe që të mahnisi me ndjelektit dhe tërheqi njerëzit drejt shpjegimeve të ti. Që kjo është nga dobia që është në njohjen e të zezës të shkuar. Sepse arsyetimi që kanë thënë se njeriu ka aftësi logjike të bëjë dallimin midis të mirës dhe të keqes. Ka besimtar musliman që e thonë këtë, ka. Madje kanë shkruar libra për këtë. Ja kush e ka sjellë këtë. Ja kush e ka këtë mendim. Kur ti nje barahimet, kur ti nje muatezilet, kur ti nje khawarijet, kur ti nje grupet e devijuara dhe mendimet e tyre, dhe dëgjon një folës me cilësit e ndryshme të folësve që kanë, tek dituria dhe aftësimi jot shkencor që ke, arrin të klasifikosh se këto janë marrë nga ky burim, nga ai burim, nga ai burimi tjetër atje. Dhe të ndihmon por ta zhveshur përpara syve të tu këtë njeri keq thirrës dhe keq folës. Ndërsa arsyetimi tjetër kanë thënë se nuk i bën dëm as dobi vepra njeriu Zotit. Sigurisht që këtu nuk ka dyshim. Allahu subhanahu wa ta'ala na e ka treguar, ka ardhur në hadith kudsi. Ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Sikur gjithë njerëzit nga i pari deri tek i fundit, njerëzit e gjindët të gjithë së bashku, të bëjnë keq, madje jo vetëm të bëjnë keq, po të jenë në pamjen e më të keqit prej tyre, thotë Allahu azza wa jalla, ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Kjo nuk e mangëson asgjë nga mërtria ime, subhanahu wa ta'ala. Kështu që këta njerëz kanë paraqitur një fjalë hak, të vërtet, për të arritur tek një fjalë batil. Dhe mjafton disa njerëz thjesht disa fjalë të vërteta këtu e atje në ajër të rrotullohen, që të magjepse njerëzit pas këtyre fjalëve të vërteta dhe e panojnë rezultatin e diskutimit dhe trajtimit pa asnjë pikpyetje. Në vazhdim thot autori rahimahullah, o men shahada ahwala an-nasi
وعرف واقعهم المرير الصاخب، وعرف أن الله لم يرسل الرسل لمصلحة تعود إليه أو مضرة يدفعها عن نفسه، تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا، بل أرسلهم لمصالح البشر وسعادتهم في الدنيا والآخرة. أي që i njeh gjendjet e njerëzve, e njeh realitetin e tyre të hidhur, e din mirë që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i ka dërguar të dërguarit për një dobi që të kthehet kjo dobi tek Allahu azza wa jall, apo një të keqe që të largoj atë Allahu nga vetja e tij. I lartësuar është Allahu nga kjo gjë, është i panevojshëm për të. Lartësi të madhe. Bel arsalahum, por Allahu azza wa jall i ka dërguar këta të dërguar për dobinë e njerëzve dhe lumturimin e tyre në këtë botë dhe në tjetrën. Aqulu man arafa dhalika. Po e theksoj, thot autori, ai që e din këtë gjë, arafa fesada madhhab al-barahimati. Arafa fesada madhhab al-barahimati. E njeh mirë, thot, e kupton të kotën e madhhebit, e parimeve, e rrugës, e metodologjisë së al-barahima. Li munakadatihi muktadha al-hikmati wal-rahma. Sepse ajo ideologji bie në kundërshtim me urtësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe mëshirën e tij. Është Allahu azza wa jall ar-rahimu ar-rahmanu ar-rahim, mëshiruesi, mëshirbërsi, gjithëmëshirshmi Allahu subhanahu wa taala. Pse duhet të jetë kjo pamje? Nuk ka dobi Allahu nga veprat tona të mira, e as nuk ka dëm nga veprat tona të këqija. Po për urtësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe mëshirën e tij nuk flet as pak. I lartësuar është Allahu subhanahu wa taala, e ti je i pamëshirshëm. Por nga urtësia e tij dhe mëshira e tij subhanahu wa taala, ka dërguar Allahu azza wa jall të dërguar që njerëzit të kuptojnë të mirën dhe të keqen, për të qenë të lumtur në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Kjo është bamirësi, mirësi, mëshirë nga Allahu subhanahu wa ta'ala, e kjo pjesë nuk ekziston në trajtimin e tyre pseudologjik, se qenë ka e panevojshme dërgimi i të dërguarve. O mujafatihi li waqi'in nas. Përveç kësaj, përveç kësaj pjese se bien kundërshtim me urtësinë e Allahut azza wa jall, kjo bien kundërshtim me realitetin e hidhur të njerëzve. Sa e sa njerëz i shohin me duart e tyre prishin jetën e tyre. Sa i nevojshëm është ky njeri të merret për dorë, e ti të regohet e vërteta. Sa e sa njërës shkatorojnë me duart e tyre familjet e tyre. Sa i nevojshëm është ky njëri të merët përdore, e ti të regohet e drejta. Sa kryetar familjesh e kanë shkatoruar familjen e tyre. Sa nana kanë braktisur detyrat e tyre. Sa fëmijë kanë braktisur etrit e tyre. Këta janë njerëz. Janë njerëz që kanë ekzistuar shembujt dhe modelet e tyre në vende të ndryshme në këtë tokë dhe në kohë të ndryshme. Ku është logjika për cilën flasin? Thjesht është një këmbgulje, një plan pune i vazhdueshëm, shkputja e njeriut nga krijuesi i tij, nga Allahu subhanahu wa taala. Për çfarë?
që të realizojnë keqëbërësit të gjitha qëllimet e tyre. Jo vetëm kaq, po të realizojnë maksimumin e të gjitha dëshirave të ambicieve të tyre. Se mund të realizojnë një pjesë, ata nuk janë të kënaqur vetëm me një pjesë. Ata e duan të gjithë pjesën të jetë vetëm për ata. Dhe për këtë, përhapin këto ide, bëjnë shkolla, institute, revista, faqe internet, përhapin këto të kota. Kështu që e hellposht dhe realiteti njerëzor këtë analizë logjike, pseudologjike që kanë bërë brahimet. Inna irsal Allahi rusul lejse mustahilen fi nafsihi. Dërgimi që Allahu Azza wa Jall bëri të dërguarve, nuk është i pamundur në vetveten e tij. Wala abathan hatta yujafi hikmat Allahi ta'ala. As nuk është diçka pa vlerë e që të largohet si një vepër e tillë, pra të quhet se është jashtë urtësisë, larg urtësisë të Allahut subhanahu wa ta'ala, bel huwa jaizun aqlan. Logjika nuk e hedh poshtë mundësinë e ardhes së të dërguarve të Allahut nga Allahu subhanahu wa ta'ala për të njerëzit. Logjika nuk e hedh poshtë, e pranon. Dakhilun fi nitaqi qudrati llahi shamilati wa iradatihi nafidha. Njëkohësisht kjo gjë është e mundshme në mundësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe në dëshirën e tij absolute, edhe e cila bëhet ashtu siç Allahu don. Fa innahu subhanahu la mani'a lima a'ta. Sepse Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka që dikush t'ja ndaloj diçka që don ta japi, të vi dikush e ta ndaloj atë. Wala mu'tiya lima mana. Nuk ka që dikush të japi atë që Allahu e ka ndaluar. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayh. Ai të mbron. Allahu subhanahu wa ta'ala e askush nuk të mbron prej ti. Nëse don Allahu për një njeri të ndëshkoj, nuk ka kush të mbrojete. Wala radda lima qada. Askush nuk e kthen mbrapsh atë që Allahu ka caktuar. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Është i mundshëm të bëjë çdo gjë. Yashhadu li hadha sunnatullahi fi tadbirihi li shu'uni khalqihi. Dëshmon për këtë gjë të cilën e tham, ligji Allahut azza wa jall në drejtimin e çështjeve të krijesave të tij. O tasrifuhu li ahwalihim fi uqulihim wa madarikihim. Drejtimi i gjendjeve në logjikat dhe aftësit njerëzore. Njerëzit nuk janë të gjithë barabartë në perceptimet e tyre. Në asgjë, as në aspektin fizik, as në aspektin psikologjik, as në aftësitë e tyre, në asgjë s'janë të barabartë, janë të ndryshëm. Allahu azza wa jalla është ai që ja ka dhënë këtyre njerëzve këto diferenca, të cilat ekzistojnë mes tyre për një urtësi që Allahu subhanahu wa ta'ala din, dhe që ne një pjesë të këtyre urtësive mund t'i kuptojmë. Wa fi abdanihim wa arzaqihim wa fi wajahatihim wa marakizihim fi al-hayat. Në trupat e tyre, në furnizimin që Allahu jep, në personalitetet e tyre, në pozicionet e tyre jetësore që kanë në jetë. Fa inna nushahidu an Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa ibadahu ala tara'iqa shatta fi afkarihim. Ne shohim se Allahu azza wa jall i ka krijuar njerëzit e tij në rrugë të ndryshme mendimi. Wa madhahiba mutabayinatin fi madarikihim. Dhe metodologji të ndryshme në perceptimet e tyre.
فمنهم من سما عقله واتسعت مداركه حتى وصل بثاقب فكره وانتهت به تجاربه إلى أن اخترع للناس ما رفع أولو الألباب إليه أبصارهم من أجله إعجابا به وشهادة له بالمهارة، وأنكره عليه صغار العقول فعدوه شعوذة وكهانة أو ضربا من ضروب السحر. نيرزيت كان أفتسي بسيكولوجيكا تندرشم كان نيرزيت ش لوجيكا تيرشت أجر دي كان نيرزيت ش me logjikën e tyre të mpreh, me mendimet e tyre goditëse, shpuese, kanë arritur me përvojat e tyre, që Allahu subhanahu wa taala ja ka mundsuar, ti shpiki njerëzve gjëra, prej të cilave njerëzit kanë ngrejtur drejt tyre shikimet e tyre, për shkak të pëlqimit që kanë për veprat e tyre, dhe dëshmi për aftësit e tyre. Ndërsa në anën tjetër, sheh që ka njerëz me logjik të dobët, e kanë trajtuar këtë shpike të këtyre njerëzve të menxhur, të jetë një magji, të jetë një fall, të jetë formë nga format e magjisë. Wala yazalun kadhalika hatta yastabina lahum بعد طول العهد ومر الأزمان ما كان قد خفي عليهم فيذعن له ويوقن بما كانوا به يكذبون. Vazhdojnë njerëzit e dobët në aspektin logjik në këtë trajtim ndaj kësaj vepre që bën njerëzit e mençur të qëndrojnë në perceptimin e tyre të dobët duke refuzuar për shkak se nuk arrin ta kuptojnë, por një kohë të gjatë vazhdojnë në një gjendje të tillë derisa vjen një moment i nënshtrohen këtyre njerëzve të mençur dhe i binden atyre dhe e pranojnë se kishin të drejtë dhe se këto më parë ishin për një shtrues ndaj tyre. Kërkon të thot autori me pak fjalë kur doli komunikimi me telefon, qoftë edhe pse ishte me një fije nga një qytet në një qytet, nga një vend në një shtet në një shtet tjetër, shumë njerëz hollën dyshime se ka mundësi që kjo formë komunikimi të jetë me magji, të jetë me ndonjë gjë tjetër. Me kalimin e kohës, humbi ky perceptimi dobët, logjik, i atyre njerëzve që aftësit e tyre ishin të kufizuara dhe e pranuan që kjo është. Derisa avancoi njeriu me atë që Allahu Azza wa Jalla i ka dhënë. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allahu Azza wa Jalla i mësoi njeriu atë që njeriu nuk e din. Atëre, ta kuptojmë që këtu Shejhu Rahimahullah në jep një pamje e cila ekziston në mesin e njerëzve për gjërat e kësaj dynjaje. Njerëzit mesin e tyre e kanë këtë dallim logjik, kanë dhe këtë trajtim i dobti i largohet nga i forti në aspektin logjik, duke e përkënjështruar, duke e akuzuar, derisa vjen momenti, çasti dhe ul hundën dhe i nënshtrohet atij njeriu të mençur i cili përpara tij kishte arritur të zbuloj dhe të bëj atë që i dobti logjik u mahnit pasaj dhe fillimisht e përgënjështroi dhe akuzoi atë. O minhum من ضعف عقله وضاقت مداركه dhe ka për njerëz që logjikat e tyre janë të dobta
dhe aftësitë të tyre të dobta, famijet alehil haqaiq, janë buluar të vërtetat, nuk i sheh. U është të bëha alehil amru l-wadih, dhe ka nga njerëzit që atë gjërë cila është mëse e qartë, nuk e të dhonë. Fa ankara al-badihi jati, ma dik, arin nga njerëzit që të mohojnë gjërët bedihi jatë, gjërët më të thjeshta të cilat, si të themi, zjarit të djek, ujit të lag, guri nëse gjuan më të godet, këto janë bedihi jatët. Shiu të lag, del në djelë ngrohesh, këto janë bedihi jatët. Ka njerës afsia tyre logika arin deri në mohimin e bedihijatëve. Orat dil ajatil bejinat, edhe këthimin, refuzimin e argumenteve të qarta. Belmin hum, ka prej tyre madje, men in teha bihi in hirafu mezajihi o dafi aklihi, ila anjun kira ma të driku l'havas. Subhanallah. Madje, thot, ka njerës, që kanë arritur në devijimin e tyre logjik, në devijimin e tyre logjik, dhe dobësia e tyre logjike, sa kanë thënë, se dhe shqisat të cilat ne i kemi, nuk është metoda dhe forma ku me këto shqisa ne të kuptojmë atë që na rrethon. Pra për ta shveshur njeriu totalisht nga të qenurit njeriu. Pra nëse e prek zjarrin dhe digjesh, ti në të vërtet nuk u dogje. Por ti e ke pas më parë bindjen se kjo të djeg. Dhe kjo është arsyeja që ti u dogje. Se po të ishe i bindur se ky zjarri nuk të djeg, dhe ti do ta vendosë dorën atë, nuk do të digjeshe. Kjo është nga dobësia logjike që kanë arritur. Këto nuk janë prallla. Këto nuk janë prallla. As nuk janë të shkuara. Shikoni, as nuk janë të shkuara. Këto ekzistojnë. Thjesht i ndrohet paraqitja. I gjë e vjetër, një brum i vjetër, rifet dhe një herë, paraqitet si një bukë re. Edhe njerëzit e marrin si diçka moderne. Këto nuk janë gjëra të shkuara. Këto kanë ekzistuar. Dhe këte me dhebë e kanë pas es sufistaijetu, që shqip janë sofistat. Sofistat nuk kemi për qëllim e sufijun që janë me dhep tjetër. E sufistaijetu janë sofistat me këtë titull, me këtë emër, janë quajtur njerëzit e mençur, e të ndritur para Sokratit. Janë titulluar të tillë. Pra këta njerëz të mençur. Dhe nga këta njerëzit e mençur kanë arritur këto në këto devijime duke bërë të amukat zhytje, sepse asnjëherë nuk kanë qenë të bindur me atë që shohin. Jo, ka për te i kësaj që ne shohin gjërat të tjera dhe janë zhytur, dhe janë zhytur më thellë se kaq. Ndoshta vjen momenti në një libër apo trajtim tjetër për të nxjerrë në pah diçka nga devijimet e tyre. E qartë? Ka pra njerëz që kanë mohuar shisat e tyre. Shijen, të prekurin, dëgjimin, i kanë mohuar. Dhe nuk kanë punuar me atë, këto elementet, këto shisa, me të cilat Allahu subhanahu wa taala ja ka mundësuar njeriu të ketë elementet hyrëse. Këto janë elementet hyrëse logjike. Dhe më pas
është elementi dalës që njeriu flet. Atë që ka perceptuar e flet. وكما ثبت التفاوت بين الناس في العقول والأفهام shpresoj që të gjithë ju ta keni kuptuar pse shehu po flet për këto, se kjo është shumë e rëndësishme. Po tregon se shikoj se ka njerëz që logjika, ku do të shkosh mbrapa, cilës logjik do të shkosh mbrapa? Se po flasin për nevojën, jemi ke trajtimin nevoja e njerëzve për pejgamberët e Allahut, pa që të vinë të dërguar nga Allahu Azza wa Jalla, ti mësoj njerëzve çdo gjë. Li yas'adu që të lumturohen fi dunya wal akhirah, në dynja dhe në akhirat. Si tregon Salman el Farisi radhiyallahu ta'ala anhu arda, se Rasuli alayhi salatu wa salam allamana kulla shay'in. Në kam suar ne i dërguar Allah çdo gjë. Hatta al-khira'ata. Dhe sa dhe edukata e jashtëqitjes. Se si të shkosh të kryesh jashtëqitjen, edukata, të kesh një edukat. Sot dhe pse pretendojnë njerëzit që jetojnë në një botë moderne, nuk e kanë këtë kulturë. Nuk kanë këtë kulturë, as nuk kanë dëshirë ta kenë, as nuk i ofrohen asaj. وكما ثبت التفاوت بين الناس في العقول والأفهام سيج يانكتو ديفرنسات مس نيرزve në perceptimet e tyre, në logjikën e tyre, ثبت التفاوت بينهم ايضا في قوه الابدان وضعفها. E njëjta gjë është dhe në forcat fizike, njerëzit nuk janë të njëjtë. وسعه الارزاق وضيقها, dhe në furnizim, nuk janë gjithë njerëzit të kamur. Ka për tyre që kanë dhe ka për tyre që s'kanë, ka për tyre të pasur, ka për tyre të varfër. U e nejlil më nasibil halje, gjithashtu dhe në arritjen e pozitave në këtë bord. Ka për njerëzve që kanë pozita të larta, ka për tyre që kanë pozita të thjeshta. Wal istila ala zimamil umur, dhe drejtimi çështjeve. Ka njerëz që janë drejtues, ka njerëz që janë të drejtuar. Wa qiyadati shu'ubi wal hirman min zalika, dhe ka njerëz që drejtojnë popull, ka njerëz që s'kan asgjë nga ato. Imma li azin والحرمان من ذلك إما لعجز أو القصور ليتخذ بعضهم بعضا سخرية. Privimi nga këto gjëra është ose janë njerëz të paaft, ose janë me aftësi, pra të kufizuara, gjë e cila bën që njerëzit të arrijnë e të shërbejnë njëri tjetrit. Se po të ishin gjithë njerëzit në një formë, do të ndjehej ndjeshëm fort nevoja që kush t'i shërbej tjetër. I varfri punon tek i pasuri se kërkon atë që ka ai në dorën e tij. I pasuri e merr të varfrin në punë për të marr atë që ka i varfri nga forca fizike, aftësia, mundësitë që ka. Dhe kështu njerëzit me këtë formë këmbejnë dobit ndaj njëri tjetrit, li e të khide ba'duhum ba'dan sukhrija, pra, që njerëzit në të form të shërbej njëri tjetrit, thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është nga urësia Allahu azza wa jalla. Wa imma li hikamin ukhra alimaha mudabbiru al-kainati, ose për urësi të tjera të cilat i din ai që i drejton çështjet e gjërave që ekzistojnë, pra Allahu azza wa jalla. وربما كشف عن كثير منها الغطاء لمن تدبر القرآن وعرف سيرة الأنبياء وعرف تاريخ الأمم وما جرى عليها من أحداث. تندوشتا شمغة جرى إشهت زبلورة تشارتا أي تيلي مديتون
në leximin e Kuranit dhe një historinë e pejgamberve dhe një historinë e popujve që kanë kaluar më parë të ngjarjet e tyre. Për shkak se u ngushtua koha, ndalojm këtu. Tu është fundi me xhisit. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.